Spektakli producente Sorta Dulaku Dancing with the Stars Albania 3 thyen rekordet e audiencës të njëjtë në mbrëmje. Me plot 578.800 shikues që i kanë ndjekur puntatën e parë të shfaqur drejt për drejt në Vision Plus dhe Tring Digital. Shifra publikohet nga faqja e kompanisë Auditel Infomedia Albania në internet, e cila është e specializuar për analiza dhe sondazhe në tregun mediatik shqiptar. Sipas grafikut të publikuar nga Auditel, i pari sa i takon audiencës së njëjtë në mbrëmje, ka qenë me 43% të shikuesve televizioni Vision Plus dhe Super Prodhimi me patentë të BBC, Dancing with the Stars Albania 3, i cili ka lënë pas me një diferencë të madhe të shikueshmërisë, emisionet Top Story në Top Channel dhe Opinion në TV Klan, e gjithashtu që rekfinale në Europa League në TVSH me Schalkes dhe Bilbaos, ku shënuan plot 6 gola, apo dhe serialin e shëmtuar Abeti në Albania Screen. Gjatë javëve të ardhshme pritet që audienca e spektaklit më madhështor shqiptar të vallëzimit Dancing with the Stars Albania të mbërrijë në shifra të tjera rekord për vetë emocionet dhe magjinë e ekranit që ofron ky format, i cili i pozicionon VIP-at në një fushë ku ata nuk ndjehen më kampion, sikundër është pista e vallëzimit.